Ministria jashtme thyrë një ditë më parë ambasadorin serb në Tiranë, Slobodan Vukčević, për t'i kërkuar shërime në lidhje me deklaratat e numrit 2 të qeverisë, Aleksandar Vulin, rreth takimit të kryeministit Edi Rama me shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi. Ministria përcolli diplomatit serb qendrimin se Tirana zyrtare për të reflektim të menjëhershëm nga Beogradi për këto deklarata të dëmshme të përsëritura. Deklarata provokuese e zyrtarit serb është në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit e nuk i shërben paqes dhe stabilitetit në vendet e Ballkanit. Shqipëria është faktor i rëndësishëm që punon dhe kontribuon për paqen dhe sigurinë në rajonin ton, dhe kjo është në thelb të bashkëpunimit edhe me Serbinë, sqaroi në një njoftim për mediat Ministria e Jashtme. Një ditë më parë, zëvendës kryeministrit serb Aleksandar Vulin gjatë një interviste theksoi se takimi kryeministrit Edi Rama me shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi ishte në fakt promovimi i Shqipërisë së Madhe. Shqipëria e Madhe mund të ndalet vetëm nga serbët e vota serbe, por gjithashtu edhe nga grekët. Të dashurit grek, mendoni për këtë, ishte mesazhi që tentoi të përcjell numri 2 i qeverisë serbe për Athinën zyrtare. Gjithashtu Vulin theksoi se njohja e Kosovës nga Greqia, si të antarësimi Prishtinës zyrtare në Këshillin e Evropës, do të ishte një kontribut i rëndësishëm në krijimin e Shqipërisë së Madhe sipas tij.